Një dit pasimur si i zërtarisht dhe tyrën si minister i brendshëm, Taulant Balla kërkon luft sistematike ndaj drogës. Balla proshëndeti vijimin e operacionit e rjetin në Elbasan, ku shkojnë në 54, numëri i personave të arrestuar dhe theksoj që beteja kundër prodhimit dhe shqytjes e lëndëve narkotike duhet të intensifikohet duke kaluar në një luft në gjithë teritorin dhe pikat e kontrolit kufitarë. Ministri i ri i brendshëm përgozon policin dhe prokurorin e Elbasanit dhe shprehet se pret më shumë goditja si kjo. Ndërko të djelen policia njoftoi se në krujë është finalizuar faza e 27 e mega operacionit të antikanabis të goduar teritori pasër nga komisariati i krujës duke u azjesuar në përmjet djegjes 635 bim. Më parë si rezultati fazave të tjera të këti operacioni, janë azjesuar 14.330 bim narkotike kanabis.